Gjibril dhe më tha, O Muhammed, jeto si të duash, prap se prap do të vdesesh. Duaje këtë duash, prap se prap do të mbahesh prej ti. Puno çka të duash, prap se prap, si pasaj do të shpërblehesh ose do të dënohesh. Dije se grada më e lartë të besimtarit është ibadeti natën, kurse krenaria e tij është pavarësimi nga njerëzit.